Punar Oveçit ka, është një epiqendër e zhvillimeve të rëndësishme, edhe komunale dhe ka një identitet. A e katër projekte të rëndësishme në qytetin e Oveçit? Katër projekte të rëndësishme. Po, që ki bu katër investime të rëndësishme në qytetin e Oveçit, në qytetin e Oveçit, katër nëmëromi, unë sot javë dërheqet. Dërheqet për kuj? Për kandidaturës. A, katër të rëndësishme? Katër të rëndësishme në qytetin e Oveçit. Në... Jo, katër të rëndësishme në qytetin e Oveçit. Po, jo përmendin, një problem që s'ka mujtë mund zgjedhas njerë tranziti e ri është bo. Edhe i komunës, besa. Edhe i komunës e ministrisë. Poshtë e prasë, ka mujtë mund zgjedhë dikur. Edhe aty ki konteste gjyqësore për mos më ngesë shpënsime. Këtu jemi, këtu do t'jemi. Ki disa lanë për familje sa osko i ki në gjykaqë, sepse një këtë shpënsu. Po, këtu do t'jemi, dhe më thonë, këtu do t'jemi për sëri. Një problem tjetër që është të zgjedhë palestra sportive, ta shë ju dikush mundet me thonë këtu, po që ka uboj, ka financu ministria. Po, e ka financu ministria edhe 10 vite që ka qëndru si dinosaur, po në kohën dime në bashkëpunim me ministrin Gashi. Pra nu teknikisht palestra këta? Duhet të jep këtë përgjigje në këtë rast tash administrata e Ministrisë Kulturës, Energjisë dhe Sporteve. Pa pranim teknik ka fillu. Krenosh për diçka, që e dhe fund. Kjo është e pa pranush. Në qëse na dona me vazhdu me debatu mjërë të kulturuar, se kështu kanë qytetore. Jeni duke më impresionuar me kulturën, me cilën po debatuar, jeni komuna më, e kulturuar dhe në më tani. Jemi impresionuar. Kate projekte të rëndësishme që e kanë bo qytetën e Rovecit, Krenor, për më tate. Të parën e tha, edhe dytën e dyta e tha. E por është të nuk është gjithë fërpunë. Oke, tash, ju e dene, dyta ke palestra, edhe dy tjera. Objekti i ri që këmë e fësë. Emergjensë. A ki qëtë në fund të atë anë, Ismail? Së të investimi? Vete më është prejrë shiriti në këtë. Jo, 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 ne jetë i minisë punimet. A është dashtë një respekt për profesor Dr. Idris Zafin të bëhet të prejrë të bashku, sepse është projekt komplet për shtetë Idris Zafin. Ta kemi të kjarë që jemi për qytetarëve, për thujme këmi bëhet, ta kemi të kjarë. Prandaj, përmeqen një sakt, në ko fushate ka njësur punimet në objekt në rritë të QKMF-s dhe s'kanë mëri në 2017, nërse në 2021 është përru objekti ri i QKMF-s. Pra, unë jam institucionalist edhe veproj me logik institucionale dhe unë nuk pe shaj ose nuk pe kritikoj i drejtve hapin. Qytetarët e dinë, mundemi me mbrojt, po dinë, kjo është diska qëshimë. Pra, palestra sportive një objekt i cili ka qenë, i ka nxarë një dinosauri, e ka dinamizu jetën sportive, i ka dha një imazh krejtësisht tjetër qytetit. Po tre tibuna, pëshe tre? Pasëmi sërë serio, pa jo projekti që janë zhagit për kara momentumi pa tjetër më bo, palestra pa pranunit teknikisht, tranziti pa kontest dhe qësore, pa shpërësime, pranimin teknik të palestres, po vjekje që ka munges nështëta të informacioneve zyrtare, ne fazën e parë të procedurat me Zotin Gashi, ish Ministrin e Kulturës, i kemi marë për sipër, nërsa fazën e dytë, financime është bërë komplet prej qeverisë, kuptohet. Pranimin teknik e bëjnë monitorus të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, dhe ne e kemi në mirë mbajtje. Ne e kemi në mirë mbajtje. Një objekt i pa pranuar teknikisht nuk u zonë të paguat, ndëgjëm, është kene ligjore që fëse një kontrat nuk është realizim në pranimit teknik. Ne e kemi në mirëmbajtjet regullt dhe ka ndodhë pranimit teknik në kohën e nisjes aktiviteteve pas përurimin, dhe me përurimin e palestrës, kam zhvillu aktivitete për klube sportive, është identifiku palestra, jo si palestra më bukur. Pranimit teknik e bon komisioni profesional që thotë është zbatu kontrata në përpikmëri, e bon një raport final, i drezon investitorit, bi bosit të raport investitorit bon pakjesin. Unë besoj që këto janë teknikalitete.